Ambasadori ose besë në Tiranë, Florian Rauning, paraqiti sot për para këshillit përheshëm të kësaj organizate në Vienë, raportin vjetor mbi zhvillimet në Shqipëri. Duke komentuar ndryshimin e pushtetit që pasoi zgjedhjet e 23 qershorit, në raport theksohet se klasa politike shqiptare ka rastin të përqafojë një stil të ri për të përballur me sfidat thelbësore, duke vënë në pa nevojën e bashkëpunimit me shumicën e opozitës. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Armand Mero njofton nga Tirana. Raporti i paraqitur sot në Vienë para Këshillit të Përheshëm të OSBE-s është një përshkrim i zhvillimeve kryesore politike në Shqipëri për gjatë vitit të fundit, ku një vend të veçantë zë periudha e këtyre muajve që pasoi zgjedhjet e 23 qershorit që solën ndryshimin e pushtetit. Ambasadori i OSBE-s Florian Rauning vlerëson se pavarësisht agjendës ambicioze, qeveria e re përballet me sfida të konsiderueshme, të cilat duhen trajtuar në mënyrë të pjekur e gjithëpërfshirëse. A e thekson si pozitiv faktin se shumica e majt ka shfaqur një interes të fort për të ecur përpara me reformat e nevojshme dhe është zotuar të punoj bashkë me opozitën. Shpresohet që opozita do të përgjigjet në një mënyrë të favorshme për arritjen e përparimit në agjendën e reformave, në vizon raporti duke shtuar se klasa politike shqiptare ka rastin të përqafojë një stil të freskët politik për të përballuar sfidat thelbësore dhe për të përmbushur aspiratat e qytetarëve të saj. Ambasadori OSBE-s vënë pa kalimin relativisht të qetë të pushtetit pas zgjedhjeve, duke kujtuar megjithatë akuzat e së majtës për shpërdorim pushteti nga ana e qeverisë që u largua dhe akuzat e opozitës tanishme ndaj ekzekutivit të ri për shpastrim të supozuar të administratës publike. Ai vënë duke përplasit që solli ndërhyrja e qeverisë për të shtyrë hyrje në fuqi të efekteve të ligjit për administratën publike, një vendim që si shkruhet në raport është marrë pas konsultimeve me bashkësinë ndërkombëtare. Po ashtu ai flet edhe për polemikat që kanë nxitur ndryshimet e drejtuesve të policisë. Ministria e Brendshme ka ndërmarrë së fundmi një përpjekje të madhe ristrukturimi për ta modernizuar dhe profesionalizuar shërbimin policor. Opozita megjithatë ka pretenduar për emërime të palishme në majën e policisë. Mbetet për të parë se çfarë ndikimi do të kenë këto ndryshime të rëndësishme në strukturë dhe në shpërndarjen e personelit, thuhet në raport. Në luftën në kundërkrimin të organizuar, raporti OSBE-s vlerëson se mbetet shumë për të bërë për të zvogëluar dhe goditur grupet kriminale transnacionale, si dhe për të shrenjosur qendrat e njohura të prodhimit të marijuanës. Lidhur me korrupsioni, theksohet se gjatë vitit të shkuar u vërejt përgjithsisht një përparim i kufizuar. Organet shtetërore që merren me korrupsionin nuk janë ende plotësisht të mbrojtura nga presioni politik dhe vuajnë nga kufizimi i burimeve njerëzore dhe financiare. Për sa i përket sistemi gjyqësor, vlerësohen reformat e ndërmarra dhe ligjet e reja të miratuara, por sipas ambasadorit të OSBE-s, ndonë se ndryshimet në ligjin për gjykatën e lartë mund të rrisin efikasitetin, ka ende dyshime nëse do të sjellin përmirësimet e parashikuara në pavarësinë e gjykatës për shkak të mundësisë së vazhdueshme të ndikimeve politike në proces. Raporti përmend shqetësimet lidhur me çështjet e pronës, të drejtave të njerëzit, mediave apo ishte përndjekurve politik. Ambasadori OSBE-s, duke i referuar raportit të progresit të Komisionit Evropian, thekson se klasa politike dhe qytetarët shqiptar kanë rastin të shfrytëzojnë këtë inerci pozitive për të kërkuar transformimin e ardhmes të tyre. Në mbyllje të raportit, nënvizohet se publiku shqiptar ka pritshmëri të mëdha veçanërisht për standardet demokratike, shtetin e së drejtës dhe zhvillimin ekonomik. Qeveria e re ka paraqitur program ambicioz për realizimin e tyre. Kontributi konstruktiv i opozitës është i domosdoshëm për konsolidimin e mbështetshëm të demokracisë shqiptare, vënë pa ambasadori OSBE-s. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.